Rreth 150.000 pacient kanë kryer ekzaminime në klinikën e radiologjisë të Qendrës Klinike Universitare të Kosovës deri në nëntor të vitit 2023. Mbi 10.000 persona janë nshtruar rezonancës magnetike, derisa janë kryer mbi 18.000 tomografi të kompjuterizuara. Ndërkaq, kjo klinik merr rreth 50 kërkesa brenda ditës për MRI. Drejtoresha klinikës së radiologjisë, Shkëndije Nuza, në një intervistë për Kosova Press, tha se ndër kërkesat më të mëdha për ekzaminime janë tek rezonanca magnetike. Ajo shtoi se për të bërë një CT, maksimumi pritjes është 5 deri në 7 ditë. Klinika radiologjisë, siç dihet, tek shumë herë ka gamë të madhe çrpime dhe që ofron duke filluar nga rengeni deri te biopsit dhe ekzaminime tjera shtesë. Domethënë, kur në krahasim sipas statistika, viti 2022 kemi pasur diku 151.536 pacientë. Deri më tani kemi 141.898 pacienta. Ndërsa kërkesat më të mëdha për ekzaminime, pavarësisht gjithave, janë të rezonanca magnetike. Në vitin 2022, rezonanca magnetike janë kryer gjithse 9.683 pacient, ndërsa vetëm për 11 muaj vitin 2023 kemi 10.349 pacient. Sa i përket CT ekzaminime, në vitin 2022 kemi pasur gjithse 23.751, ndërsa vetëm për 9 muaj, vetëm për 9 muaj kemi pothuajse 18.000 ekzaminime. Se për këtë CT-s unë mendoj që më nuk është në listë e pritjes. Nëse një pacient do të pret 5 deri në 7 ditë maksimumi, unë nuk e quaj listë pritjes. Parashtu se ende për dallim që këtë Kosova ka qytetet e mëdha të Kosovës, spitalet regjionale janë të pajisur me CT aparate dhe do duhet të kryen ende krym pacientët gjitha komunave. Sa i përket rezonancës magnetike, pritja është pak më e gjatë. Çdo ditë kemi diku 40 deri në 50 kërkesa për rezonanca magnetike. Ndërkaq sa i përket bërjes së biopsisë, Nuza tha se në 9 mujorin e parë të vitit 2023 janë kryer rreth 900 ekzaminime. Ajo shtoi se klinika e radiologjisë posedon 3 rezonanca magnetike, derisa shtoi se njëra nga to ka mbi 15 vite që punon, por çka shpreson se do të zëvendësohet me një aparat të ri. Drejtoresha e radiologjisë vuri në theks edhe nevojën për rritjen e stafit në këtë klinik. Sa i përket biopsive, më thonë, derisa den për 9 mujorin e këtij viti e kam dhe vitin 12 mujorin e 2022-s, domethënë gjithsesi janë kryer 1288 2022-n, ndërsa rreth 900 janë bërë vetëm në 9 mujorin e parë. Klinika radiologjisë i posedon 3 rezonanca magnetike. Njëra është pak më, domethënë është ka diku afërsisht 15 vite që punon. Dhe ato në akordim me drejtorinë, domethënë e kanë paraqitur që do duhet të zëvendësoj, por domethënë e kanë mbështetjen komplet për tyne që shpresojmë në realizimin komplet të tyne premtimeve. Jemi vazhdimsi në trajnimin e stafit, domethënë për gritjen e shërbimeve terciare. Domethënë në rritjen e numrit stafit, domethënë duhet të kenë sa më shumë staf që të nëse të merrem me diagnostika më specifike siç është qendra strokut. Ndërkaq për vitin 2024, Nuza tha se presin që të fillojë të funksionojë qendra strokut, si dhe të rrisin shërbimet e nivelit terciar që i takojnë klinikës së radiologjisë. Qendra strokut është një strukturë shëndetësore që ofron kujdes dhe trajtim të specializuar për pacientët që kanë pasur një goditje të trurit, e cila njihet si strok. Ndërtesa si ndërtesë është pak më e vjetër, është spitale më të vjetra. Kjo ndërtesa këtu ku jam, ndërsa në klinikën e neurologjisë dhe në klinikën e pediatrisë janë kushtet shumë më të mira, se janë ndërtesa të reja. Klinika radiologjisë sa i përket vitit 2024 përveç shërbimeve të cilat veç i ofron. Domethënë do të urojmë që të fillojmë një domethënë qendra, sidomos qendra stroku të jenë një qendër me një numër shumë më të madh të mjekëve të cilët do të mirren me strok dhe të ambulojnë komplet shërbimin. Të ngrisim shërbimet e nivelit terciar që edhe i takojnë klinikës radiologjisë. Ndryshe, rëntgen aparatet e parë në Kosovë kanë arritur pas luftës së dytë botërore. Tuberkulozi i mushkrive në Kosovë është konsideruar si problem i madh, ku pas luftës së dytë botërore fillojnë të arrinë rëntgen aparatet e para të asaj kohe, të thjeshta dhe të dobta për kuptimet e sotme. Ndërkaq radiologët e parë shqiptar në Kosovë arrin pas vitit 1967, siç ishte Eshref Biçaku në Prizren, kurse radioterapeuti i parë në Kosovë ishte Xhavet Bicaj.
Ndërsa rëntgen teknikët e partë të shkulluar në Zagreb, vi në Kosovë pas vitit 1954, e që në shkullën e mesme të mjekësisë në Prishtinë, në vitet 1982-1984, janë shkulluar 3 gjeneratat e partë të rëntgen teknikëve. Provimi parë specialistik për radiolog në Kosovë është dhënë në vitin 1987. Shërbimi i radiologjisë ngritet në nivelin e klinikës së radiologjisë në vitin 2013 me statutin e ri të ÇKUK-së.